Сишка. Привет, детка. Меселе, до ме там вите филим по тебе вид. Po. Van tiu. Po ishte një interesant tis. Ne ti e fshi e friqim që qatë film dhe teatrë. Aha. E van tiu. Po? Unë ishe me shtëpin e malnë dhe ishe. Po, stokov në kuqë si fëshën. Aha. A ti ishe me punë. Po? Po, më fritja i direktori jonë. Në Bramje, në restorant ati, më friti, vetëm mu më friti, a i Makedona. Pa? Më friti mu në atë restoranti që është u jetimi në dyqani nga dy. Pa? E dhe më friti, si më njeni, një ti kultorve, këtë kalëm kështë. Okay. Fakt ще раз фат. Единчика тут какого там. Ты видишь, не ресторан до пресса. Ага. Ты чкал, ты бы ты бы сидел на ситуации не бабай там. Ага. Mirë, sa shushë që këzitë direktorë. E, tu bisedua shumë. Rinë qëka, thotë. Ti e ke babë. Ti krenuash me babën të në. Mërë babë. Ti krenuash me rinë të në. Nesër, më s'ta lush kokën në tokë. A i Makedoni. Që është kokën për një nështë? Krye lartë, si po. A i nuk ka vra njerës në përrukë. Po, vetëm në luftë. Kallë. Krenoshët me babën tante. Se baba i nuk kam... Nuk ka marrë në përruk ti plaçkese ose ti bastise, ti më tërështë. Nuk ka marrë, po kanë di muset, po përrujt. Nga të konë, nga të vështë. Familja jonë. Mate për shkipat. Shkiptarët ishim mate rëzhiqin. Kënë kështë në pohë në shkipin e mama. Pa? Punova ati 50 vjetë. 50 vjetë. 50 vjetë. I banë, dole në pensjon. Isha referent për tregës i jashtën edhe të mreshën. Ishte i mjafti i zhvilluat me pune, me sente, me gjithë i qishë. Por nuk e mora një gjë të qojnë në shtëpi. Pse? Neve në shikëshin me i prëvojta, me si tjetë. Ma ne ishim shumë të kujdeshëm. Ro. Në të thonë që ka dhërën që atoj. Vecëm që më pasim. Dam, ish, i ka. Kam bo shërra. Shërra dhe qa shërra. Dam, i që një pas për shërra. Në të thonë që ka lumi një jetë vështirë. A të kam bo problem, ja... Shifë... Ja utba... Ja... Gjoj... Jo, a? Nuk të kanë nështu... Gjoj... Të të maltretojnë shumë... Gjoj... Jo, a?
di shai kujdesu, shumë i kujdesu për të të. A ti nuk je largu, do më thonë, për gësivarit? Jo. A je lejnë cimnitës ti, ose je lejnë qytet? Jo, në qytet, në gësivarit. Qytet, ha? E qimi endë shpije në balës. Këtu në qytet? Në qytet, po. A është që më dhe vjetër, është të si halon? Oshë, jo, e... Ose pak e renovuët? Oshë, po, në. Renovuët? Po, po, oshë. Ta shqive kalon të pjesë, të ndive. Në shkim gjeri kjaj... Begzat. Aha. Begzat! Srebren li je? Ne znam. Može bi. Od Jerusalime. Shkëm rejnë? Të bim i zilës? Këtë zilës? Jo, të të dera e shë. O, Begzat! Nemoj! Nemoj Vakufskove! Begzat! Nemoj! Si e kryoj, do me thonë, librin. Do tjeva, vërë, do tjeva! Qove! Me dhona, me... Qove! A, qove! E, pas e i fere ka danin. A ti? Të qerësht. Пак ли си в общината во гостива? Бексат! Не. Не сум. О, Бексат! Овие новиве не ме сакаат повеќе. Велат си служил друга власт. Ata... Një odi sama, shenë. Koha e ka promashtu që pak janë smadhou pak gajlet. Depresioni. Një odi sama, shenë. Depresioni nervoza o smadhou pak në këtë bakë. Një odi sama! Uvje oshi vremija! Në dorë! Ikre! Në dorë! Mere ma kur me ndonë njeri se o boj një luft për ma më irë, a në realitet e mëjrën nuk duket fort në horizont, e në atëherë pak njëri u dëshprohet, ose i buen pa drejtësi, i buen pa drejtësi, kur shef ata pa drejtësi e nësi e ti mi kalu në jetën, se unë hemen 30 vjetë si sekretar me dokumentat e edin, e në një 70 vjetë si mësus edin. Vojna të ushte në zavrshë? Mi se dova një vakëtën me Sherafin, e me shumë persona që jetë. A ti pobrëza soni, forgjabit. Shkrujte një material. Po kërë shkrujte tërë materialin shembu, se ishë... Ushëm si stanal preceratel në odborët vë qegrën. Po e di si sot kërë shi nga policin si eqë të rrugës. Bajnë! Ndronja amë, se ishtë ashtë të koha. Gullo! A kishë një material shembu që mund shkrujsh ma shumë? A! Mund dhe të bësh ka të situatë. Bajnë! Ma përpara një herën... U shkrujt e materiale, mora shënime, unë që shmora e tira Sherafin bile lezova kipër. Shto, sigur? Në dves protivni strani s'me gjavit. Nikur qovan librarijo në shëjten e di. Nikur është një s'me bile zajedno. Kur i pensionisti agent e di, duftojnë që i shëjt të librarijo. Si bil në pazar, vë gostivar. I jalot se ku djonë. Tha vinter i pensionier, tha shëjtë në t'keshte prap. Dikur tha e thënë t'fa në kipër e di. E në di libra të ka 10 miliardë, këtë janë sa ishin, i morë të di libra, e në shkuj, nuk shkuj të një dit di, kur jam brajnët e nuk të di, të kom të regu për kjetë, di. E në erdhën, tha një policën e një agent për policijë, di, e në mi morën, tha librat. Shkuj në ki librari kjetër, e në ata i morën, një 23 libra i morën ata, di, i morën policijë. Nuk shkuj një ditre muj, ka përcena e agenti, atë i ne i thot ati, Tha da mu kashës të thosh Begzatit, ose të të dvini të mërë një librat, edin? Se në ta libra e së në gjohë e kur një shkak, edin? Do me thonë ajo gjema në realitet i ka mbrojt këtë popullat, edin? Masë në unë atë që shkru shonë kisha në do materiale interesant, kisha një libr Gogova Katarina, që ka qënë me partizant këto,
41, 45 viti. Ena e shkrujnë e lavdronë të sjelljen e gjemës, e di. Masa një kisha një vërtu pi Beogradi balisti, e di. Ajo balisti e vërtekon të atë historinë. Ajo Beogradi, bila e Sinan Hasani, dhe bja keni gjuni Sinan Hasani. Ajo u trajtu atëherë pak si traftarë, dhe një Kosovës. Bile aje kështë e këdojnë leje për atë liber, edhi. Ajo kështë shumë kritika për balistët, edhi. Mere ma nuk kështë të një gjahë konkrete, edhi. Në me kështë shumë një një për një. E ne ata me një hefë kanë viri të mirë një liber. Masa aje kështë e një liber, kështë kështë pjetë i materiali. Nuk kështë e rruga, edhi. Ajo të regon të rrugën e drejtë. Ta shkrimneja o të qka tjetër, ha? A më du thëmë nuk kishte hulaja kështu pa bas. Edhe onë nuk shkova të marrë libra, të thash ati mersejmi që ati në dy vedhe që i kishin librari, ata nuk shkova për i frejke. A nuk shkova për i natë që s'më nore, ma e të në tërëve të libra. A më du të rrashë për një zëri Amerikës, kush ishte kjo atëherë një organizatë në dërkomtare. Se jam konfiskohu libra të Gjem Hasës, Gjem Sëmejcës, këdjel si. Dhe të hej unë ma te përse unë pëmijet e sigurisht kërkon pak do një mendima libra në kom. Libra kam vetëm një. I zmërë një smësitë i nervës. Bile libra të fonit me dretë ki mund këtë arrush e rafi ki. Dhe këzata kjepja ti në libra dhe thash komën e pak o kisha. E tha, nam i tha një dhe copa, nam ti dhe copa. Ki më dha mom dhe libra me vjershë ati një parë Selim Adili, pi Kërqove. O, vaj, pi Kërqove. Ki më bëni qirak me ata, i lash ata vavasht mime ka një, këdion si. E dhe libra të fonit bile këti, po këti ja kërkoashe, mi të seja, shoshneja, këdion kësha ka kërkohu. Libra të fonit ja këmë dhe në shërapet, për libër, kom një vetëm me na jonsht pak si me shënime që kanë pak të mitë. A sa kopje kje bo pja të librit? Sa tirajë? Po njëheru bon tirajë, njëheru bon dimi coa, pa taj pagujt i shërafi, ki botimin atine, dimi co, dimi jam 1500 këtë disa. E masa ne unë bonën e ribotim bonën, e 3000 coa tjera edhin. 95. Ne 3000 coa tjera, ne që ashtu shkohën ata edhin. Se këto këne e kush nuk i lëdzon libra të din. Bile një shurë që ju në asipa, asip pisi majtëse. Tha sa libra ke bo, bëgzat, përsh taj dërë në ditë, përsh 3.000 këm bo. Tha pëse nuk ke bo 20.000, e din? Aja asipi, taj të tjaj dertë, e din? Ka punon si më të qare, është njëri që është vjetë, e din? Asipi. Tha shpa kush di marë ata 20.000? Tha tha qdo familje duhet ketë ka një, e din? E në thashtë të i bita i një një qincove, në unë në shërën, këtë jugën, një fiqë, këtë unë shkisha, në shërën e kështë paje jaqova një qincove, edhi? E në asip thashtë qëtë, kështë kërku e pesimejtës, e i po ka një liber, edhi? E meru bare ka një qindinar, edhi? Mës bare të afrohet e pëtinje, e s'pa të afrohet e më bare më jeshëm humbë së humbë, edhi? E ne i majtë e libra dhe një ditë remohi. Mas ditë remohi të kova asipë, dhe shë asipë, hape, libra të ke i kevana, jo, tha atë janë, pasi të përsh, ta i e merë, edhi. E në shkova, kër shkova, ti marë, tha, një libra të e ka marë Sinani, të e ndim bërë Sinani, kjera tha që ke janë, përfash, mere në një të i bërë, edhi. Për një qënë librave, një e kështë marë një shë që ju e një mëso Sinani, e në thash, mere në të i një di. Për një qënë librave, tre mui majtë, tre katër mui, Një libër atë shoqë, një libër atë shoqë. Ja, për mas i kishtë thonë ti, shemu, edhe ajë nuk du të kishtë e marë. Ha, bëftare, shëtë dhe ma i reqpove. Një libër, ja, nuk lezojnë ti. Nuk lezojnë. Mire ma të mund praninshit, ne i kemi tre fjetë fejë. Një fjetë ka metë ortodoks, një fjetë katolik. E në muslimonizmi, sa ka mund bisundove që i kam pranohë muslimonizmi. E ma aqi Freçani e ka ndju për herë gjemën, nuk ja ka thej fjallën, edhe. Aqi Freçani ka qënë shumë ekstremist. Ekstremist, ajte me thënë, nuk ka dasht falje, kur gjemë, edhe në gjemë, vetëm ka falje. Aqi Freçani, thaj, trumon të këta orta, du të thëmë slavët, edhe. Pse i pranoshin partizan, du e pëshin pregaditje, ushtime, ku djel si, u boshin konaket, ku djel që ishin, aqi fi shkon dhe në katonën e, i mblirë të burët, edhe. E në tha e thirëshin gjemën, oa që i fkuj qënë me këta, fa të fa të ishtajnë logorët atë që i ushtjenë partizantë, në bëjmë dhe lakë.
Hama ka të shaj njërë dhe të shkën të shkëj. Në gjemë dhe e qëmë, nuk ka qënë, lema prezent ato. Ate të gjibën të gjemën në punë së të arrojë pak, da i gjë elegant. Nëse elegant si desha onë, di, vetëm se nuk është kreta shto si tohen këta slavët ka njëherë, di, se ka hëtën zjarë fmej, ka hëtën zjarë njërës, nuk me vërtet. Nuk me vërtet, di, a tjithë e ka gjithë pa urmi në gjemës. Ka qënë në të Bajramit. Më falë tash, si bje kjo në të Bajramit, nesër të ka qënë Bajram? Nesër të ka qënë Bajram. Do me thonë ditaritje. A, nesër ditaritje, po, nesër të ka qënë Bajram. E në këta biliqicës kanë mendohë se balisët nuk vinë na sulmojnë ditën e Bajramit, natën e Bajramit, që e thotë ditaritje, ta më me ditë. E në atë bashat natë, partizanët kanë shkohë atë të furnizohen me ushtim, të furnizohen e në me armë, ose ku të bëjmë pregatitje, e në shkojmë kara urmanë. Ashtu e kam pas ata rrugën, pi Tetove, pi Kumanove në Tetove, pi Tetove, Beliqic, Kararman, shkojnë edhe, kete kom shtjaru unë ma i ratë i këtë libri në gjemës. Jo se unë e kom shtjaru për që ashtu ka qënë edhe, edhe ato e në rahatis në përshpëje edhe, ma i rëma pas barë drita, Akifi me Treçanës, me atë qëtën e vetë, e rëthekon fshatin. E rëthekon fshatin, e në ato fillon luftat edhe. Fillon lufta në sa vetë vrejten, të hekum harohu sa vetë vrejten. Pitin e balisteve nuk vrejtet asna, pjatin e vrejtet. Ama disa shpaje në atë luft nizën, e di? E në digjën shpaje, e në një digra jo në gjek, me dëvërtet jo në gjek mërene, e ma nuk i kanë fukë, nuk i kanë hodhë njërzit. O gjek shpaje, natën e na jo, o gjek në zjarë, që si bon vakej, për shemë, po nizët dhe në shpaje, dërteja sa ku t'jansi. E natë se unë e kisha atë librin e Beliqicës, e në me fotografijit atine që kishin. E libri Beliqicë vë plame? Aha, Beliqicë vë ake, Beliqicë vë plame. Ate në atë libër unë nuk gjitha, sa ma mërmenja mëra, se ka hodë dikosh njërës në zjarë. A se janë gjekë digram duke të po, se atë shkërunë të se janë gjekë. Ovdje je njegova te glava. E. Сега што ќе биде со нас?